Ama tash ka plotësi po zgjedhën që as nuk dojmë me kanë pjesën e mediave, se media për ta është Facebooku, TikToku, Instagrami, edhe krejt aty zhvillojnë fushatën e vet, e krijojnë audiencën e vet edhe përkundrazi e konsiderojnë veten shumë më të fuqishëm se sa një medium i caktuar. Ka pas raste që s'ka ndarë as me marrë me media. Se thot unë jo sa japi parë dhe çast reklame marketingut të unë sponsorizoj në rrjetet e mia sociale një postim të caktuar dhe unë marr audiencën që unë e du. Po, megjithatë ti duhet një këshilltar. Kuptohet, na e dina relevancën që ka media nëse del një banari një kandidatin në një medium caktuar, ajo ka mendoj që e krijon një seriozitet komplet tjetër te kandidati, po ai nuk e din ndoshta atë lloj rëndësie, edhe e konsideron vetëm më të fuqishëm se sa ti në këtë rast. Po shpesh edhe nuk e din efektin, a është për mirë apo për keq. Na e patëm për shembull rastin e Drenasit që publikimin e ingjizimit shumica kanë menduar që mundet me u zgjedhët, fakt ai fitoi pa balotazh. Ju kthy pozitive. Ose ki rastin e Fushë Kosovës që kandidative të vendosjes do thotë ju publikuan shumë skandale të punësimit, edhe prapa aty po prin për herë të parë nëse nuk gaboj është vendosja në Fushë Kosovë.